Vëllezër dhe motra të ndershme, vazhdojmë me emisionin e radhës nga seriali Nën Hijen e Besimit, jemi në kapitullin e xhamatit dhe udhëhecisë. Pika e radhës thotë kështu: grupacionet që janë të larguara prej sunetit janë të kërcënuara me dënim prej Allahut subhanehu ve teala. Nëse ato grupacione janë prej grupeve që totalisht dalin prej feje, siç janë pra shijat Rafidi apo shijat Alevi, këto grupacione janë total të dalur prej feje dhe nuk konsiderohet feja e tyre feje muslimanve, apo siç janë Bekteshit, këto grupacione nuk konsiderohen musliman, e kështu me radhë prej grupacioneve si që janë Kadianit, Ahmedit, Bahait, pra grupacione që janë total të dalur prej feje. Këto janë të kërcnuara ashtu si që janë të kërcnuar qafirat, se nëse nuk pendohen dhe nuk thehen në islamin e sakt, do të jenë përgjithmonë në xhehenem. Ndërsa grupacionet të cilat ngelin në rrethin e islamit, ngelin në ombrellën e islamit, mirë po i kanë disa bidate, këto janë të kërcnuara ashtu si që kërcnohen mëkatarët e mdhej prej muslimanve. Ashtu si që është kërcnuar një njeri i cili e pin alkoholin, apo i cili bën zina, apo i cili bën mëkate të tjera që janë të mdha, ashtu janë të kërcnuar edhe bidatxhit. Madje shumë prej selefit kanë thënë se bidatet janë më të dashura te shejtani dhe janë më të rënda sesa mëkatet e mëdha, sepse bidatxhiu nuk mendon se është gabim. Ai e sheh veten se është në rregull, kurse mëkatari e din se është gabim dhe herdo kurdo shpresohet prej tij se do të pendohet. Kurse ai i cili është thelluar në bidat, e para e dëmton fen në përgjithsi. Pra, gabimi i ti nuk i kthehet vetëm ati, po i kthehet komplet fes, sepse njerëzit mendojnë se është islam diçka që nuk është islam. Dhe ju e keni parë se sa u bën dëm kjo muslimanve dhe thirrjes së tyre, kur i nxjerrin ata të devijuar shia të cilët e gjakosin trupin e tyre, të cilët pra e shpojnë trupin e tyre me lloj lloj mjetesh derisa përgjaken. Pra kjo e dëmton edhe fen, sepse njerëzit mendojnë se është islam diçka që nuk është. Pra kjo qen ka më e rëndë se mëkatet, sepse mëkatet dihet se nuk janë prej fes dhe mëkatari dihet se bën gabim. Andaj herdo kurdo prej ti pritet që të pendohet. Pra këto grupacione janë të kërcënuar prej Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe çështja e tyre është në dorë të Allahut subhanahu wa ta'ala. Nuk do me thonë se se cili i cili ka marë pjesë në këtë grupacion do të dënohet, mirë po është i kërcënuar. Nëse dëshiron, Allahu ja falë. Ndë njëri prej tyre arsjetohet ndoshta me padituri, ndë njëri arsjetohet me gjendjen që ka qenë në mesin e ti. Ai tjetri ndoshta ka pasur shumë vepra të mira për shkak të cilave Allahu i afal mëkatet. Andaj mos mendoj dikush se hadithi që e ka thënë pejgamberi alayhiselam se 72 prej tyre janë zjarr, se këta janë të 72 grupet janë qafira, nuk është patjetër. Janë të kërcënuar me zjarr dhe nuk do të thonë se secili prej tyre do të futet në zjarr. Ndoshta ndonjërit prej tyre Allahu i afal, pra çështja e tyre është si çështja e mëkatarëve të mëdha, e mëkatarëve me mëkate të mëdha. Nëse don, Allahu ja fal, e nëse don, i dënon. Mirë po, a e meritojnë dënimin? Pa dyshim se e meritojnë dënimin, sepse i kanë veshur fes diçka që nuk është prej saj. Dhe prej gjërave që më shumë ti shejtani i urdhron njerëzit është që të thonë për fenë Allahut me padituri. Dhe pa dyshim se bidati është të flasësh për Allahun me padituri, dhe kjo është e rëndë, dhe kjo është diçka e madhe tek Allahu subhanehu ve teala, që ti mvishet fes diçka që nuk është prej saj. Pra, në përgjithësi
grupacionet e devijuara ndohen dy lloje. Ata që devimi tyre ka arritur në kufër dhe ka ndalë prej feje, dhe ata që devimi tyre nuk është pra kufër, mirë po është bidat. Të parët janë të kërcnuar ashtu si që kërcnohen jo muslimanët, me dënim të përhershëm në zjarë. Ndërsa të dytët janë ashtu si që janë mëkatarët e mdhej prej muslimanëve, ata të cilët veprojnë mëkate të mëdha. Dhe këta janë pra në ahiret në ndëshirën Allahut. Nëse dëshiron, Allahu i dënon. Nëse dëshiron, u afal dhe i mëshiron. Dhe në këtë hyjnë grupacionet që janë larguar prej ehlusunetit.